Vion të rritet numri i aksidenteve me pasojë vdekje në vend. Një 33 vjeçar nga Kuksi humbi jetën në mëngjesin e kësaj të martë. Viktima është Bekim Shehu. Aksidenti ndodhi në daljet e qytetit të Kuksit, kur makina tip Mini Cooper që drejtohej nga 33 vjeçari ka dalë nga rruga dhe është përmbysur. Edhe pse i është dhënë ndihma e parë duke u dërguar me urgjencë për në spitalin rajonal të Kuksit, Shehu nuk ka mundur të mbijetojë plagëve të marra. Ndërkohë, mbrëmjen e së hëndës, një familje me 4 anëtarë që po kthehej për në shtëpi me një karrocë me kuaj, u goditën nga një furgon madhrash. Aksidenti u regjistrua në aksin rrugor Korçë-Voskopoj. Nga goditja, anëtarët e familjes Hamza kanë përfunduar në anën tjetër të rrugës duke u plagosur. Për shkak të plagëve, Ferdinand Hamza, 50 vjeç, është dërguar urgjent drejt Tiranës, por mjekim më të specializuar. Ndërkohë, bashortja dhe dy vajzat e tij ndodhen në spitalin e Korçës si jashtë rrezikut për jetën. Aksi rrugor Korçë-Voskopoj është në rekonstruksion dhe mungon sinjalistika duke u bërë kështu burim aksidentesh.